Me Emlik Vesniqi zgjidhet kryetari i PDK-s, premton kthimin e partisë në qeverisjen e shtetit. Deputet, kryetar komunash e zyrtar të PDK-s urojnë Krasniqin, urime merre edhe nga kryeministri Albin Kurti. Shumë qytetare kanë keq kuptuar marrëveshjen me Malin e Zi. Në këtë shtet nuk hyet pasigurimin TPL+. Asnjë i vdekur e vetëm 3 raste me COVID brenda 24 orëve. Norvegjia dhuron Kosovës edhe 180.000 vaksina. Partia Demokratike e Kosovës, që nga sot ka kryetarin e ri. Memlik Krasniqi do të udhëheq PDK-n pasi u votua nga shumica absolute e delegatëve të konventës së 10 të partisë. Në programin e tij që shpalosi gjatë konventës, Krasniqi tha se PDK-ja duhet të ngritet e të fuqizohet edhe më shumë, e kjo bëhet vetëm me bashkëpunim të brendshëm. Se si shkoi konventa e PDK-s ku zgjodh kryetar Memlik Krasniqi, e kuptojmë nga kronika në vazhdim. Enver Hoxha e Memlik Krasniqi bashk erdhën të fundit në konventën e 10 të Partisë Demokratike të Kosovës. I pari si kryetar në detyr e Krasniqi si kandidat i vetëm për ta marrë udhëheqjen e PDK-s. Pas përshëndetjeve me zyrtar të lartë të partisë, delegatëve ju drejtua deputeti Uran Ismaili. Ai u shpreh se kjo konvent duhet ta fuqizojë PDK-n, duke kujtuar edhe një deklaratë të ish-kryetarit të partisë Kadri Veseli. Kur ndalet PDK-ja, ndalet Kosova. Ruajeni njëri tjetrin dhe mos u ndalni. Kjo është porosia që na ka dhënë gjithmonë Kadri Veseli. Për Kadri Veselin e Hashim Faqin foli edhe ai që deri tash e ushtroi detyrën e kryetarit Enver Hoxhaj, duke thënë se krerët e UÇK-s do të kthehen faqebardh. Hoxhaj tregoi pse vendosi të mos i hyjë garës për të parin e partisë. Jemi mbledhur në këtë konvent me qëllime të matshme, konkrete dhe të arritshme, sepse Partia Demokratike e Kosovës ka nevojë të reflektojë, të reformohet dhe të modernizohet më tutje. Ne kemi qenë çdo herë në reforma edhe kur kemi qeverisur. Çdo herë kemi ditë që ta gjejmë rrugën përpara. Pas fjalimeve fillestare, pjesa tjetër e konventës u mbajt prapa dyerve të mbyllura. E aty u vendos që votimi për kryetarin e partisë të bëhet në mënyrë të hapur. Nga 476 delegat prezent, 468 prej tyre votuan që Memlik Krasniqi ta marrë drejtimin e Partisë Demokratike të Kosovës. Fjalë pak, por i emocionuar u shpreh Krasniqi pas zgjedhjes në këtë pozitë. Gjatë rrugës për rikthimin e Partisë Demokratike të Kosovës, aty ku ka vendin në udhëheqjen e shtetit, pa dyshim që do të kemi shumë sfida. Pa dyshim që do të kemi shumë pengesa dhe jam absolutisht i sigur që nuk do të jetë fare e lehtë. Por unë e njoh shpirtin e partisë tonë përbasht. E njoh vullnetin që buron nga secili prej jush këtu e nga ta 10 mijëra antarë të partisë tonë. Dhe duke u bazuar në këtë energji të pashtershme, unë jam i sigur që bashkë do t'ja dalim. Para prakisht, lideri i ri i PDK-s kishte shpalosur pjesë të programit si kryetar. Ne sot jemi në opozitë. Përveç atyre që i thash, kanë qenë edhe gabime tona që i kanë kontribuar kësaj situate. Ndoshta s'kemi mundur ta lexojmë drejt sakt kërkesën e disponimit në votuesve, prandaj edhe në dy palë zgjedhjet e fundit nuk e kemi marrë mjaftueshëm shtetin e tyre. Reflektimi është i domosdoshëm, sepse nuk mund të vazhdojmë edhe më tutje krejt njëjtë. Në këtë pikë unë e di dhe besoj që pajtohemi të gjithë. Kështu si jemi sot, nuk mjafton për të rikthyer aty ku dua, por ne qëllimin e kemi për të rikthyer në ballë të qeverisës dhe udhëheqjes së shtetit tonë. Tashmë Memlik Krasniqi si kryetar do t'ia propozoj këshillit drejtues emrat e antarëve të kryesisë së re të PDK-s, gjë që pritet të ndodh shumë shpejt. E Bashkëpartiak të Krasniqit, që sot ja besuan leadershipin e partisë,
kanë pritshmëri të larta se PDK-ja do të kthehet aty ku e ka vendin. Unitet, bashkëpunim e reformë në parti, kërkuan zyrtarë të lartë të Partisë Demokratike të Kosovës. Për këtë foli edhe vetë në një konferencë për media, kryetari sapo zgjedhur Memli Krasniqi. Konventa i ka vazhduar punimet edhe pas zgjedhjes së kryetarit, ku ka miratuar një deklarat politike me 23 pika. Për mesaj, PDK shpreh krenarin për origjinën e saj politike, që buron nga kauza për çmimin e vendit, për çlirimin e vendit, edhe lufta e drejtë dhe e pastre ushtrisë çlirimtare të Kosovës. PDK-ja me leadershipin e ri do të reformohet për të avansuar agjendën politike të drejtimit të ballafaqimit me pushtetin e papërgjegjshëm dhe keqeverisjen aktuale. Ajo synon të nxisë mobilizimin politik ku së bashku me qytetarët të kufizojë qeverisjen e dëmshme dhe të rikthejë qeverisjen e zhvillimit, emancipimit, dinjitetit dhe integrimit. Ende pa shënuar ora 9 të mëngjesit, zyrtar të lartë të PDK-s ja mësyn vendit ku dhe të vendosnin për kryetarin e partiz. Pas regjistrimit që zgjati gati një orë, rreth 500 delegat votuan që në krye të Partisë Demokratike të Kosovës të jetë Memli Krasniqi. Bashkëpartiakët e Krasniqit, deputet, kryetar komunash e zyrtar të lartë, kanë pritshmëri të mëdha nga kryetari i ri dhe situata e re në parti. Mendoj që sot Partia Demokratike po e hap një kapitull të ri, po e bën pra zgjedhja kryetarit të ri dhe ndërtimin e ekipës së re, e cila do ta drejtojë Partinë Demokratike në vitet e ardhshme, do të jetë shpresë për elektoratin dhe për qytetarët e Republikës Kosovës. Unë besoj që Memli i plotson të gjitha kriteret, domthonjë që të jetë një kryetar i mirë i Partisë Demokratike. Domthonjë është një djalë me një moshë mesatare, të më që lidhë dhe gjeneratën e re dhe gjeneratën e vjetër. Zyrtarizimi i kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës do të ketë efekt pozitiv edhe do ndikon pozitivisht edhe në zgjedhjet lokale. Unë po besoj që udhëheqja e re e Partisë Demokratike të Kosovës do të krijoj ekip të fuqishëm, ekip i cili do të jetë në gjendje të punoj dhe të veproj në gjithë Kosovën. Duhet të punojmë fuqishëm për të reformuar dhe për të adaptuar me kërkesat që i kërkon dekada e re. Unë besoj se pas kësaj konvente PDK-ja do të del ma unifikuar, kisha me thonë edhe ma e fort. Tjetë konvent që do e fuqizoj Partinë Demokratike, do e fuqizoj leadershipin e Partisë Demokratike, edhe ky fuqizim i Partisë Demokratike dhe i leadershipit të Partisë Demokratike është fuqizim edhe për të ardhmen dhe për garat që na presin si Parti Demokratike. Për të gjitha këto pati përgjigje dhe lideri i ri i PDK-s, i cili tha se punën për kryesinë e re do ta nisë më një herë. Mua mbetet si përgjegjësi statutare që Këshilli Drejtues, i cili vazhdon mandatin deri në fund edhe 2 vite, t'ia prezantoj kryesinë e re dhe unë do të punoj qysh sot në krimin e këti ekipi 3 ekzekutiv të PDK-s. Krasniqi foli edhe për qeverin Kurti e opozitarizmin e PDK-s. Opozitarizmin tonë do të kemi aktiv, jo destruktiv, kritik, por jo pengus. Do të kemi në funksion të korektimit të kësoj qeverie krejtësisht apatike. Memli Krasniqi është kryetari 3 PDK-s pas Hashim Thaçit e Kadri Veselit. Me njerë pas zgjedhjes së Memli Krasniqit për kryetar të PDK-s, Kryeministri Albin Kurti e ka uruar uthecin e kryetarin e ri të PDK-s. Për mes një statusi në Facebook, Kurti ka thënë se si kryeminister, por edhe si kryetari LVV-s, do t'i ofroj kryetari të ri të PDK-s bashkëpunim në temat me interesën nacional. Si pas Kurti, të punosh për Kosovën e kombin nuk është kur mjaftuashëm, prandaj ka deklaruar si kjo është një obligim i secilit. E urime për kryetarin e ri dhe të tretin të PDK-s gjatë 21 vjetëve të funksionimit kanë ardhur edhe nga familjarët e dy ish-krerëve të PDK-s, Hashim Thaçit e Kadri Veselit, të cilët po mbahen në paraburgim nga specialja në Hagë. Në emër të këtyre familjarëve, të bitë e dy ish-liderëve e urojnë Krasniqin dhe i sigurojnë mbështetje në krye të PDK-s. Tani të ndjekim një profil të shkurtër të kryetarit të ri të PDK-s, Memli Krasniqit. Faleminderit.
Memli Krasniqi sot mori timonin e PDK-s. Krasniqi mori mbështetjen e të gjitha strukturave të partis, madje po vlerësohet si njeriu më i duhur për të udhëhequr me partin në këto momente kur themeluesit e saj, Hashim Thaçi dhe Kadri Veseli, gjenden në Hagë. Por, kush është Memli Krasniqi? Memli Krasniqi u lind në Mitrovic me 25 janar 1980, ku ka kryer shkollimin fillor në shkollën fillore Hasan Prishtina dhe atë të mesëm në gjimnazin Gjevdet Doda. Ai ka përfunduar studimet për shkenca politike dhe administrat publike në Fakultetin Filozofik të Universitetit të Prishtines, ndërsa ka mbaruar magjistraturën në marrëdhënie ndërkombëtare në shkollën londineze për ekonomi dhe shkenca politike. Në vitin 1999-2000 ka punuar si gazetar për Agjencinë Amerikane të Lajmeve, Associated Press, ndërsa në vitin 2002 ka qenë drejtor për marrëdhënie me publikun në Qendrën e Telemjekësisë së Kosovës. Për shumë vite, është marrë me muzikë dhe ka punuar në projekte të ndryshme muzikore, kryesisht si tekst shkrues dhe si antar i grupit Ritmi i Rrugës. Nga viti 2004 është angazhuar aktivisht në Partinë Demokratike të Kosovës. Në tetor të vitit 2006 është zgjedhur kryetari i Rinisë Demokratike të Kosovës. Nga ky pozicion, ai ka qenë edhe antar i kryesisë së PDK-s. Në shkurt të vitit 2013, Krasniqi është zgjedhur në nënkryetari i PDK-s për çështje organizative dhe të rinisë. Në zgjedhjet parlamentare të vitit 2007, Memli Krasniqi është zgjedhur për herë të parë deputet i Kuvendit të Kosovës. Suksesi më i madh i tij në politikë është si të qenit ministër i Kulturës, Rinisë dhe Sport, e po ashtu edhe ministër i Bujqësisë. Ndërsa në zgjedhjet e fundit, ai u rizgjodh për herë të gjashtë deputeti i Kuvendit të Kosovës dhe është shef i grupit parlamentar të PDK-s. Kryetari i zgjedhur i PDK-s është ndër 10 personat më të votuar në këtë parti. Memli Krasniqi jeton në Prishtinë me bashkëshorten Melizën dhe fëmijët Boren, Malin dhe Verën. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Joe Biden, ka nominuar Jeff Hovenierin, ambasador të ri të SBA-s në Kosovë. Kjo është konfirmuar nga një komunikat nga shtëpia e bardhë në Washington. Nominimin e ambasadorit të ri e ka uruar edhe ambasadori aktual i SBA-s në Kosovë, Filip Kosnet. Në vitin e 2018, ish presidenti Kosovës, Hashim Thaçi, e kishte dekoruar diplomatin Hovenier me medaljen presidenciale jubilare të 10 vjetorit të pavarësisë. Hovenier është një diplomat karriere i shërbimit të jashtëm amerikan që ka qenë pjesë e stafit të dërguarit të posaçëm të Kombeve të Bashkuara për statusin e Kosovës. Aktualisht është zëvendës shef i misionit të ambasadës së SBA-s në Ankara të Turqisë. Senatoria Republikane nga shteti Iowa-s, Johnny Ernst, po qëndron në Kosovë. Me qëras, gjatë ditës së shtune, është takuar me krerit e shtetit. Në këtë takime u theksua roli pazëvendësueshëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të ardhmen e Kosovës edhe po ashtu roli Iowa-s për përkrahjen që i ka dhënë forcës së sigurisë së Kosovës. Një delegacion amerikan në krye me senatorën republikane nga Iowa, Johnny Ernst, po qëndron në Kosovë, me çrast gjatë së shtunës u takuan me krerët e shtetit. Sipas njoftimit e para e shtetit, Vjosa Osmani dhe senatorja Johnny Ernst kanë biseduar për raportet e shkëlqyera ndërmjet Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe bashkëpunimin me shtetin e Iowa-s. Osmani citohet të ketë falendëruar senatorën Ernst për përkrahjen e jashtëzakonshme të saj dhe të shtetit të Iowa-s për forcën e sigurisë së Kosovës. Përveç kësaj, Osmani në këtë takim ka kërkuar nga senatorja Ernst edhe ndihmën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për antarësimin e Kosovës në NATO. Kurse senatorja Ernst është shprehur e lumtur me zhvillimin profesional të forcës së sigurisë së Kosovës dhe transformimin e saj në një forcë të aftë për të shërbyer paqes në rajon dhe në botë. Pas Osmanit, Ernst është takuar me kryekuvendarin Glau Konjufca, me çrast ky i fundit theksoi se roli i Shteteve të Bashkuara të Amerikës është i pazëvendësueshëm për të ardhmen e Kosovës, ku edhe ka falendëruar senatorën amerikane për përkrahjen e transformimin e forcës së sigurisë së Kosovës në një forcë të mbrojtjes territoriale të ndërveprueshme.
Takimin e fundit, Ernst e zhvilloi me kreun e ekzekutivit Albin Kurti, i cili theksoi se Kosova është e përkushtuar për ta përforcuar partneritetin me shtetin e Ajovës, duke e falendëruar për përkrahjen dhe ndihmën e dhënë Kosovës, në veçanti atë për zhvillimin e forcës së sigurisë së Kosovës, kurse senatorja Ernst shprehu mbështetjen e saj për Kosovën në të gjitha fushat zhvillimore, veçanërisht për programin e partneritetit Kosov-Ajov, që këtë vit përmbush një dekadë. Në të gjitha këto takime, senatorja Ernst ishte e shoqëruar edhe nga ambasadori amerikan në Kosovë, Philip Kosnet. Ndryshe, senatorja e shtetit të Ajovës, Johnny Ernst, ka shërbyer për mbi 23 vjet në ushtrinë amerikane dhe po ashtu është gruaja e parë veterane e ushtrisë që u zgjodh në Senatin amerikan. Kryeministri i Kosovës, Albin Kurti, priti në takim ish deputetin e Parlamentit Evropian Doris Pak, të cilën e falemderoj për kontributin shumë vjeçar në mbështetje të Kosovës. Ishe eurodeputetja Pak vlerësoi për kushtimin e qeverisë për të sjellë ndryshime në vend. Po ashtu ritheksoi mbështetjen e saj për Kosovën dhe rajonin në përpjekjet për paqe, siguri dhe integrim në Bashkimin Evropian. Kryeministri Kurti theksoi prioritetet e qeverisë për zhvillim ekonomik dhe tërheqje të investimeve nga jashtë. Po ashtu diskutua për të arriturat gjithë këture 100 ditëve të qeverisjes si dhe takimin e 15 qershorit në Bruxelles mbi kapitullin e rritë dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Marja e utheqjes presidencës Bashkimit Evropian për 6 muaj nga Slovenia është lajmi mirë për Ballkanin Perëndimor në përgjithësi. Por si pas të njohësve të marrëdhënieve ndërkombëtare, në rastin e Kosovës, fokusi do të jetë në çështjen e dialogut me Serbinë. Slovenia do të marrë udhëheqjen e presidencës së Bashkimit Evropian për 6 muaj të ardhshëm. Një gjë e tillë po shihet si lajm i mirë për Ballkanin Perëndimor, por në Kosovë, sipas ekspertëve të integrimeve, nuk do të sjellë ndryshime drastike. Drejtori i Institutit EPIK, Demoshasha, tha se Slovenia mund të lobojë për liberalizimin e vizave, por vështirë se mund të ketë progres. Çështja duhet jemi skeptik. Pra, nuk duhet pritur që gjatë 6 muajve të ardhshëm do ketë ndonjë progres në dijeshëm sa i përket liberalizimit vizave, por fokusi dhe mbështetja e Slovenisë në këtë drejtim është diçka e mirësortur. E treta, sa në përket neve dhe sa i përket dialogut Kosovë-Serbi, mbështetja e Slovenisë do të koncentrohet në avancimin e dialogut dhe ofrimit çfarë do ndihme të mundshme për fatësuesit lart dhe për fatësuesit special zoti Borrell dhe zoti Lajçak respektivisht për të avancuar dialogun gjatë këtyre 6 muajve të prezidencës së Slovenisë, pasi që Slovenia natyrshëm ka një afërsi me vendet e Ballkanit Perëndimor. Njohësi i politikave të jashtme, Arbënor Sadiku, thotë se është lajm i mirë marrja presidencës nga Slovenia, pasi njeh më mirë rrethanat në Ballkanin Perëndimor. Realisht është një lajm i mirë në kuptimin që një vend i cili ka qenë vend i Jugosllavisë, tani është vend i cili është integruar në Bashkimin Evropian, që merë presidencën në BE-s, kuptimin asaj që mund të ndihmoj Kosovës në përshpejtimin e negociatave për liberalizim të vizave, si dhe vazhdimin e dialogut Kosovë-Serbi me hapa më të përshpejtuar se deri më tani. Slovenia parasheh mbajtjen e një samiti në muajin tetor në përpjekje për të përshpejtuar procesin e integrimeve të vendeve të Ballkanit Perëndimor në BE. Flasim tani për një temë tjetër. Shumë qytetarë nga Kosova duket se kanë keq kuptuar marrëveshjen e fundit ndërmjet Kosovës dhe Malit të Zi. Andaj, secili qytetar nga Kosova që dëshiron të hyjë në shtetin malazez, duhet të ketë me vete policën e sigurimit TPL+, nëse nuk duan t'i paguajnë 15 euro në kufi. Vendimi për marrëveshjen reciproke të policave të sigurimit TPL+, duket se nuk është kuptuar drejt nga të gjithë. Kjo për faktin se një numër shtetasish nga Kosova, që janë nisur për pushime në Malë të Zi, kanë ardhur në kufi pa policat të sigurimit TPL+, derisa heqjen e pagesës për 15 eurosh e kanë kuptuar sikur s'do të kishte nevojë për një policë të tillë sigurimesh. Nuk kemi kont informuar sa duhet, për këtë arsye tash jemi pak shumë të shqetësuar këtë moment, momentin e fundit nuk e shoh të arsyeshme. Na kena menduar se me Shqipërinë kena marrëveshjen që mund vetëm me sigurim, mundesh me në Shqipëri. Kena menduar se edhe me këta e kanë bënë marrëveshjen. Edhe me këta për dëshka më kanë edhe kartoni gjelbë. Nuk e kam ndjerë, se kam ditë.
Pe patët kartonin të pëllë, doktor? Po. Nuk patët problem të fim? Ja, ja. Ndërko që të gjitha ata të cilët kanë ardhur pa TPL Plus, janë të obliguar të paguajnë një sigurim prej 15 eurosh për 15 ditë qëndrimi. Shpjegimin e kësaj marrëveshje për RTK e ka bërë edhe ndihmës komandanti policisë kufitare Sukubin Muriçan, Svetislav Filipović. Po, za državljane Republike Kosovo, potrebno imaju, znači, njihov zeleni karton. To se nam... Gjithsesi, çdo shtetas i Kosovës duhet të posedojnë kartonin e tyre të gjelbër të sigurimit Kosova Plus. Atë sigurim duhet ta marrin në shtetin e tyre, që në kufi tek ne të kalojnë vetëm me një evidentim. Të gjithë ata të cilët nuk kanë një policë të sigurimit të PL, janë të obliguar në pikën kufitare të blejnë policën e sigurimit nga shoqëritë tona të sigurimeve. Kujtojmë që vendimet e marra në mes të dy shteteve për njohje reciproke të policës së sigurimit janë shumë të rëndësishme për të eliminuar dhe lehtësuar qarkullimin në pikën kufitare mes Kosovës dhe Malit të Zi. Pushtetasit e Malit të Zi, gjatë hyrjes në Kosovë, mund të hyjnë me kartonin e gjelbër, ndërkaq shtetasit nga Kosova gjatë hyrjes në Malit të Zi, mund të kalojnë kufirin përmes taksës TPL Plus, e cila aplikohet me Maqedoninë e Veriut dhe Serbinë. Ministria e Shëndetësisë ka pranuar 182.900 doze të vaksinës kundër COVID-19 nga Norvegjia fal transportit të organizuar nga institucionet e Bashkimit Evropian. Me këtë rast, Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia shprehu mirënjohjen më të sinqert për ndihmën edhe për krahjen e vazhdueshme të Norvegjisë dhe BE-s në përballje me COVID-19. Derisa ambasadori norvegjez theksoi se është obligim njerëzor të jemi pranë njëri tjetrit për të luftuar COVID-19. Të ndëruar shikuesi, kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve. Ne ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Mirëmbrëmje.